Lea Hypi me të lirë është fituesja e çmimit Lumos Këndo. Ajo përzgjodh mes 5 finalisteve, Fatos Lubonja me Jet Burgu, Fatmir Toçi me Arbëreshët, Ruben Shima me Postieri Shqiptar dhe Kujtim Shala me librin Zbulimi i Zef Plumit. Shkrimtarja dhe pedagogja e teorisë politike theksoi polemikat që libri i saj ka marrë në vendin e vet. Libri ka ardhur në Shqipëri jo pa hezitim nga ana ime dhe është pritur jo pa polemika nga publiku shqiptar. Përpara se të vinte dita që do të merja këtë çmim, kur ngushëlloja veten, e ngushëlloja me një shprehje të Ungjillit të vjetër që thotë nemo profeta in patria, pra nuk ka profet në vendin e tij. Sipas saj, lidhja më e fortë mes librit të saj dhe veprës së Mithat Frashërit është liria morale. Kjo liri është thelbi i kërkimit të dinjitetit njerëzor, pavarësisht realitetit institucional në shoqëritë që jetojmë. Në asnjë sistem, sado shtypës që të jetë, nuk nëpërkëmbet dot dinjiteti njerëzit dhe ka një formë lirie që është liria morale që i mbieton të gjitha vështirësive. Për këtë liri morale ka folur shumë edhe Lumos Këndo 100 vjet përpara. Ai në shkrimin e tij në plagët tona flet për fuqinë morale të një kombi. Uran Butka, drejtuesi juris, theksoi rëndësinë e këtij çmimi dhe se për të zgjedhur fituesin votimi është realizuar disa herë. Mendoj se ky çmim është i rëndësishëm sepse së pari mban emrin e Lumos Këndos, këtij kolosi të kulturës shqiptare, dhe së dyti sepse nxit, stimulon dhe vlerëson botimet më të spikatura shqiptare në këto fusha. Ky çmim u risoll nga Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit dhe ka në fokus risjelljen e vëmendjes të Mithat Frashërit, por edhe për të patur një vlerësim për veprën më të mirë publicistike apo studimore.